Pse e nxorri thikën? Apo për presion? Kjo ishte fjalia e fundit e viktimës Fatjon Bici, vetëm 15 vjeç më autorin e ngjarjes Ergi Karaj. Ky i fundit para hetuesve ka pranuar krimin dhe ka treguar dhe detaje për ngjarjen që nga fillimi i konfliktit deri në momentin që ka goditur në thikë në zemër të miturin. Sipas dosjes hetimore të siguruar nga Ora News, ai ka treguar se plani për të zgjidhur qoftë edhe me dhunë konfliktin mes të rinjve është hartuar 2 ditë para ngjarjes, së bashku me shokut e tij Jonathanin, Horgiton dhe Steven. Kanë përfunduar mësimet dhe janë nisur drejt shkollës Aslan Shahini për të përballur me grupin rival të pajisur me thika dhe me doreza hekuri. Sipas deklarimeve, Orgito ka filluar të debatojë me njërin prej bashkëmoshatarëve të identifikuar si Qetësori, e në atë moment një fëmijë tjetër ka ndërhyr duke ofenduar dhe goditur me grusht në fytyrë. I mitur në fjalë ishte 15 vjeç, i cili humbi jetën identifikuar si Fatjon Bici, por Ergi Karaj ka treguar se nuk e njinte dhe në dëshminë e tij ka deklaruar se reagimi i dhunshëm ishte nga një djalë me flokë kaçurrela dhe vetëm pas këtij momenti ai ka nxjerr thikën dhe ka goditur atë. Pasi ndodhi krimi, thuhet në dosje të miturit e përfshirë në shërr janë larguar, ndërsa autori së bashku me shokët e tij kanë marrë drejtimin nga lumi aty ku u arrestuan nga policia. Pak para se të kapishin, ato kanë hedhur dorezat dhe thikat, por që më pas janë gjetur nga uniformat blu.